Përka që këshili i nëzënzve të Kosovës ka bërë një reagim dhe ka deklaruar mos përkrajen e grevës organizuar nga sindikata e bashkuar arsimit shkencës dhe kulturës. Pra ta kërkojnë që të rifilloj procesi mësimorë dhe nuk janë për grevë, nuk janë për të humbur mësim. Zakonisht është një farë përshtypje që nëzënësve u konvenuin grevat, u pëlqen grevat, po jo në rastin konkret. Edhe janë bërë si të shpeshta, vërtet edhe ka qenë ky pushim i gjatë dhe duket që me zi është pritur kjo gjallëria e shkollave, zhurma që krijoi zhurma mirë në rastin konkret. Nëzënësit shkollarët edhe të fillores edhe të mesmes, po duket që edhe për disa ditë nuk do të ketë një rikthim në bankat shkollore. Pak të nuk e di kështu është reagimi i sindikatës si mësimdhënësve një pjesë të caktuar të mësimdhënësve. Ne kemi dy të ftuara, Blina Sali nga Këshilli Rinor Kosovar dhe Laura Dragusha, antare e Këshillit të Nëzënësve, dhe flasim për këtë temë edhe për këtë qëndrimin e juaj, më mirë me thonë, për mos fillimin e vitit të ri shkollor. Blina, ju keni reaguar apo jo? Edhe keni shprehur haptas këtë mos përkrahje, mos pajtimin për këtë situatë, që thonë edhe Mediana. Po, reagimi është bërë vetë në ditët e para që është njoftu që ka në mbajt grevë, jo vetë që nëzënësve s'pi pushtatët greva se shtatori, po pandemia ju i ka bërë nëzënësve me hupë mjaftu shumë sen, sa ata me qindë vullnet që me mbajt shtore, me vazhdu me mësu, na sa do që dim që kërkesat e sindikatës të arsimet jenë legjitime dhe greva është legjitime si e tilë, po metoda që ata e kanë zhjetë në zonësat me hupë mësim gjatë kësaj kërkese, neve nuk përna duke të arsyshme, edhe më fund për shumë që në zonësat po humbin edhe në zonësat po përjetojnë matë keqë në këtë rrasë, se në zonësat e në ata që po humbin mësim, e që po mbesin masë keqë, si të theme. Na sa do që jemi në përkraje të kërkesave, nuk jemi në përkraje të grevës, si grevë, se jemi me nëzënësat në këtë rast. Laura, edhe jo një zëri, jeni kundër grevës, apo jeni për fillimin e mësimet? Pa tjetër, nëzënësat e me fillu mësimin me njëherë, edhe pa marë parasysh gjdo rëthane tjetër ansore, mësimin nëzënësave është parësore. Në fakte, ju keni diskutuar kështu gjërësisht edhe në për këshila, në për takime që keni pasur dhe me nëzënësit, nuk edhi se e keni shtririn, a e keni në gjithë Kosovën, a e keni grupet të nëzënësve në gjithë Kosovën, të trimve në rrasë konkrete edhe keni diskutuar me ta, qa është qëndrimi kështu, si më thonë, që një zëri thuhet nga këtë grupe? Këshili Rinore ka në përfaqësim strukturën matë madhe të nëzënësave të shkollave të mesme në Kosovë, ka përfaqësim në 107 shkolla në tërë vendin me shumicë shqiptare. Një bisedin e grevës e kemi pasë edhe gjatë kose protestës në nëzënësave, që besoj e kemi pa. Nëzënësat kanë qenë me të njëtin qëndrim, si atëherë, si tash. Si të kishë qenë greva një ditë, si të kishë qenë një javë, nëzënësat nuk jënë të vullnetit me humësim. Nëzënësat kanë dashë nëndë e kanë pritë me më këthy në bankat shkollore, të njëtin po pritën me bo edhe në shtator. Kjo vlenë si për nëzënësat që vetë se janë mësim, edhe ata që kanë me fillu klasën e 10, kanë me fillu klasën e parë ose të tjera. Edhe që ata po hupër mas shumë të. Ma dyshem. Ndërkajt që më interesa të ditë në këto reagime, ku keni pasur mundësia, po sa ju është dhe në hapsira për me u dëgju reagimet e juaja? Ku po i bëni këto reagime? A keni takima, ju marri në konsiderat? Në vazhdimisht, dhe me thonë, përveç takimeve që i kemi gjdo mujore, faktikisht, për shqillën e nëzënësave të Kosovës, vazhdimisht mundohme që mendimet tona që i kemi me i publiku në për rrjete sociale, dhe si do mësë me fokus në Facebook edhe në Instagram, të marë parasysh që shumicën e audiencës të kemi aty. Dhe po, ndodhë dhe me thonë që kemi takime edhe me ministri e kështë më rallë, po gjithësëse kërkesa nëzënësav dhe kërkesa jonë që mësimi me fillun nuk është për mire parasysh dhe konsideru faktin që në shumë gjasë sot veç kam fillu grevat edhe nëzënësat shumë i se e në përshpia të tjene. Si pas informacionove që ju i keni, a ka shkolla, a ka nëzënës që të azonë sot janë këthyre dhe janë normalisht në bankat shkollore, po thuaj se janë një farë normaliteti, se duke që po, ka shkolla të pak të nësi pas asaj që të unë nga ministria? Ka pas tendenca, po të thëmë drejtën nuk jam e sigur se sa kam fillusime. Sa të që është bë thirja dhe prej ministrisë që edhe nami u bë thirja nëzënësave me u këthy sot në mësim, ka qene pa mundur se... Qile ka qene për shumë statusi ju i që ju mëra me keni shkrujt në Facebook, ose thirja që ju ja u keni bë nëzënësave?
teknikisht ne kemi fol me nxënësat, me këshillin e nxënësave, me çfarë që kemi përfaqësues për me u kthyer në shkolla, po me ministrin kur kemi bisedu, na ka bo thirrje për të njëjtën gjë, po është shumë e vështirë me shtin nxënësat me u kthy në klasë, a ku nuk e din çka të pret në klasë, nuk e din a e ki derën e shkollës hap, kush të pret atë, a kime mbajt mësim të nditën, apo veç kime hup një ditë si krejt ditëve tjera të grevës. E ka qene pa mundur që na me u bo një thire të tilë, ku ju jep nxënësave pa siguri. Pa tjetër. Ka që ju përmendit që prej kësaj greve po dëmtohen ju si nxënës edhe gjithë nxënësit e gjitha niveleve, ku sot nuk ka mësim. Qëma me ndonë, si dhe është, le themi, problematika kryesore që shkaktohet për shkakt të grevës, të këndzënësit, të procesi mësimor? Qëka po humni? Vitin e kaluar ka qenë një ta situatë ku ka fillu mësime me vënesu, fakti është atër ka qenë bërshak të Covid-i, ju bërshak të rjave të profesorve, edhe nas i nëzënë sa një më këmë klasë në 12-at vitin e kaluar. Më kështu që e patëm vrejtë sa keq kanë t'i ku kur nuk shkojmë me regullë, dhe në thonë profesorat jenë këndë nësë pëtu ngutë, jo kemi tash ma pak ko bërshak që kemi humësem, ma ndi jetë nëzënë sa të denishim një farë presjoni pri asaj frikës që nuk kime me pas mjaftu shumë kohë që është e para pame dhe vazhdimisht që kena ka për cilë gjatë vitet. Në thonë vitë pëse nuk ka qenë një start i hajri që thojnë ana, komplet që është ka shku vitë si me një farë strejse me qujtë ashtu të vogullë, vitë pëse nuk kime kohë mjaftu shumë 100% ashtu të shukën e para pame. Në thonë që kjo është e pisa ma e keqe që përveç që jemi duke humësim edhe sanet mëra në shkollës më ndajibi si dhe mësë në sunjetorën e parë shkojnë si mëra për shkak që nuk janë të shku një që ashtu të shumë me ndu gjahë. Se koha shumë e limituar edhe ndoshta kërkoha që të arijet i gjithë materiali por për një koha shumë të shkurëtar. Edhe që është më ndaj problem edhe për mësim dhënësit edhe shumë problem edhe për dhënësit se vinë testet, vjenë notimi shumë shpejt edhe konë dhënës, konë absolutisht shumë dhënës të mirë që duon me përti sa që ashtu si që duhet gjithë materin e së cilës të janë. Që kam pas testin e maturës, kam pas edhe përgaditjet, ma të ngecu na se s'kam pas askur në përgadit, përshka këse u dash me imbri plan programin e gjithë një të orit të kalume ose të periodës të kalume. Ka dhënë dhënësave shumë presion psiqik për me imbri krejt që ato dhe me ima notat e mira përveç krejt tjerave. E këtë kur thojmë që pëhupin edhe mësim dhënësat edhe nëzënësat, përshojmë që për kanë është e mirë pra grepa. Jo, në fakt, ata që e thamë i Diana edhe njerë, për du me u këtyvi, ta zamë në këto takimit që i ka Ministria me zbashkun me këshillin e prinderve, a i në edhe ju palje diskutimit aty, sa është e diskutuan takimit të nivellet e tjilë, edhe e tha një hap të azi këtë qëndrim që po e artikuloni dhe sot, edhe si me thonë, si është ai debati që zhvillohet aty, si ju pranojnë nga ona tjetën, nga ona mësim dhënës për përshamu, nga ona e zbashkun, edhe ju marin seriosisht, edhe me ju jeni në zënës edhe, a pyytini, a s'pyytini, edhe sa, si me thonë, sa e artikuloni qartë, mendimin ju? Ne kemi pas takime edhe me zbashkun veçanërisht, po edhe me ministri edhe me këshillin e prindurve. Nuk është që zoni unë nuk pëndëgjohet se jemi struktura ma e ma dhe përfaqësuse e zonin të zonësave, të pak të në nivelin e shkollave të mesme. Po si do qoftë, pëndëgjohet, e nuk është që pëmerët shumë në konsiderat, se greva pëmahët. Të gjitha ata që janë për me majtë greven e kanë ditë na kemi qenë haptazin ndaj qëndrimit që ne jemi kundër greves, në zansat po dëmtohëm, po prapë po besoj që kërkesat e tyne në pikpamjen tyne kanë qenë ma prioritare sësa në zansat në këtë rrath. Sësa interesi në zansat. Edhe kjo është, synin ta më është mas kishtë se për qëta në zansat për majtë mësimin, qëtë në zansave për ju japë mësim, po ju përshamu kërë këndështone, a jepni një alternativë, ose a jepni një mendim që në regull, na pajtohme që mësim dhënë si duhet të vlerësohen ma shumë, duhet të paguhen ma shumë, mirë po duhet të gjendet një rrug tjetër, jo kjo rruga e presionës, si me thonë përmes greveve, duke mësë më bajtë të mësimi. Jo vetëm takime, po dhe publikisht në kemi dalë me këta që po na jemi pro kërkesave. Kërkesat janë legjitime dhe është e vërtet në basë e qësh përbohet situata, mirë po ne kemi qenë të besimit që edhe vlerësimi i mësim dhënësave duhet me u bo. Këto shkojnë paralelisht edhe po bo një vlerësimi mire i theli i mësim dhënësave, po nuk mëndemi asë me ljobu për rritjen e rogave të mësim dhënësve, dhe jo vetë mësim dhënësve, po këtë shërbyzë publik se është situatet tilë që të gjithë jënë të luftu për me u rritë paga. është qasi gjendje, është qasi kohë,
na jemi pro kërkesave, kërkesat janë legjitime, po metoda që është zgjedh është jo e duhuna si pas neve. Sa keni mundësi me kontaktu ndoshta ose me i marrë edhe përshtypjet e këshillit prindërve në këtë rast? Çfarë mendimi kanë ata? Sa le të them janë të frustruar edhe prindërit nga krejt kjo situatë, nga krevat e shpeshta fatkeqësisht në vendin tonë? Në kontaktin e kemi domethënë direkt me nxënësa, që direkt me prindërit, nuk kemi shumë kontakt me ditë fiksa ata që kanë tubë mendu, por duke e marrë parasysh është edhe këshilli i prindërve njëkohësisht, i cili është domethënë paralel me neve në Kosovë, nëse s'ka bëj edhe ata janë kundër krevës. Po. Janë prindërit e juaj të kefonit, edhe po. E këtyre nxënësave. Fix, kështu që po besoj që edhe na dhe perëndimi në një pikë të përbashkët, ku po themi që së bashku që është më e rëndësishme në mësimi në nxënësave se sa greva që është duke u mbajt. Duke mos e konsideru faktin që nuk është as hera pare e dy që jenë duke u mbajt greva tila, e vazhdimisht problemet tila që përshfaqen në nën vazhdimisht duke thonë që nuk është greva rruga e duhur për me arritë qëllimet e juaja. Si ju duket mandej juve ky kompenzimi? Se ta zëm bën disa ditë grevë, 10 ditë, 2 javë, nuk e di, po më ne po flas për të kaluar, nuk e di sa ka me zot, mos paraqykojmë për këto ditë. Edhe mandej hajde thuat kemi me i zavendësu me të shtunave. Ky zavendësim me të shtunave mandej e di që shkakton shumë probleme, paknaci, edhe në menaxhimin e kohës, edhe të trive, edhe të familjeve, mandej se gjithkusht planifikon një ditë shtunë dhe çka, mandej edhe është ngarkesë. 6 ditë në javë mësim është ngarkesë, po i bie veç një diele me pushu edhe mandej hajde ktheu tonën prap. Si më thon, si e keni pa ju këtë punën e zëvendësimit? Është mënyra e duhur edhe sa është produktive, si më thon. Është shumë vështirë me mbaj shtunave serioz, të marr parasysh ushta edhe jo që është një jashtë parapame për me dalë, me u kënaqë, me ne i fanë familje, është më rrë. E kur bedin që kanë më arë në shkollë dhe vetaj mendimit që sot është e pramë të njësër se këmë pushem, ma ndihit njësër më vinë haljama të lodhën e haljapa vullnat për me emsu. Kur pedim që e shtunja nuk është e para pamën për me ardhë në shkolla dhe me nejtë në mësu 6-7 orë, njëjtën e dhanë për profesorve, seriositeti edhe efektit që dhëtë me pas shkolla në të shtunëve nuk e ka asë pak. Edhe vullneti me siguri mungon në dy javë. Edhe të mësimdhënësit, edhe të këndzënësit, të shtuna. E shtuna në sytë e mirë është se një farë loj kamuflimi që edhe pse kemi majtë greve në kemi dashmi mri që lime tona, na prapo ju mbajmë se. Po kur krejt pajt pedim që qëfar mësime është shtunave, dhe kuptim që... Shtunave, le të bëndonësit grejt. Grejt shtunë, po. Edhe kërkam, ndi, as pala tjetër, po mbetëm e të pak naqën. Si me thonë, kush përmendoni që i ka, s'po të në fajet, të kush duhet me boju presja? Të ministeria që me kërku, me thonë po, sindikata, më simdhënësit, kanë të drejtë edhe ju duni me lëshu pak pe edhe me bo një farë, se me thonë një farë marveshje, apo duhet me bo presionit të më simdhënësit, me thonë, ktheoni në shkolla dhe mandej leni institucionet le ta bojnë punën e vetë. E keni mendu, e keni diskutu këtë pjesë? Na jena si besimtarë të fort që fajnë së mundet me pas dikërsh, po është zingjiror. Ty ani si prej nxënësave, si prej institucioneve matë nalta, kemi thonë shumë herë që të gjithë njëkosisht duhemi me u përmirësu, që me u përmirësu të cilësia arsimit komplet. Po në qëtë rast, onë e kësha thonë që pa u bo një vlerësim, nuk kësha dashtë me pa një rritje të pagave. Vlerësimi ku, imësimdhënëse? Qëfar kuptimi? Po në vendet e punës që janë vlerësimin si që shpe njohim krejtë, se s'po du me nda. Një testim po me ndonë një? Po, një test i njohurive. Po, jo gjithësësi me shkrem ose i vetëm njohurive që japim, po i mënyrës mësimdhënjës, i pedagogjis. Po me ndonë një që kam mësimdhënjë që se meritojnë ditarën, ta shtë dija egzistojnë ditarat, po kështë metaforikisht. Gjithmonë ka me pasë mësimdhënjës. Ka pasë dhe rështash gjithmonë dikur që nuk e ka meritu vendin e punës, a është ma pak mësimdhënjës. E në qëto pozita ku nxënësit e marrën dijen filestare, ku e marrën edukatën, kulturën, dijen, nuk ta kënë me qenë dikur që nuk e ka vendin aty ku është. E pa bo një vlerësim i mësimdhënjës, unë e kësha thonë që është shumë kontradiktore me i rritë pagat, veç pëse po kërkohet me i rritë pagat. E kuptaj. Nëko, cilat janë rekomandimet që ju i nxjerrni nga krejtë kjo situatë? Cilat janë ndoshta këshilla që do t'i jepni? Hajde, po. Të dyja. Hajde, Laura Njerë, edhe Blina.
Sa radio të ndëgju duke orë këto, ka dhe më thonë një prej një radio vëmat një ura dhe po thot, sindikata tha që nuk kam rrit asë një lloj zgjidhje tjetër, përveç më shumë greve dhe me ndalë mësimin, në njërë që me u arri qëllimet e tyre. Vlina Maharë tha që na jemi pro kërkesave të tyre dhe në fund ditës, pëse më smi përmbush ato nëse veç ata kanë më këtë mësim prapë dhe gjithë që ka me shku në regull. Po që ka na jemi të propozuar që me i lonë që të nevoja personale të tyne, edhe mos më i dëmtu nxënësit, veç për shkak që është tepër e rëndësishme se komplet që kjo baza e nxënësave vjen prej shtynje profesorave që në fund ditës a e meritojnë që atë vend punës, a jo, ata jënë që aty. Edhe për deri sa jënë që aty, ne vëna duhet pa tjetër që me u zhvillu mësime edhe mos me u dëmtu nxënësat veç për hatër të një pjese të shoqënis ose veç për shkak që disa kërkesa nuk jënë duke u vlerësu. Kështu që na vjen në stop po i lusim profesorat që më mos më përdor grevën edhe nëse është forma e vetme ose jo, që na besojmë që ka forma të tjera, besojmë që nuk është forma e duhur në greva dhe vazhdimisht jemi duke u mundu me botë ditën pozitën tonë, domethënë edhe mendimet tona. Po Blina? Sa të që është një kauze madhe dhe që sindikatat anë mban botës e kanë parem grevën, na mendojmë që greva është këtë që po i ndëmton nxënësat më shumë të në këtë rast. Ma mirë, kishë qenë me ullë në tavolinat diskutuese, me thone, me i kërku qëto kërkesa, me folë të besu shumë në këto, se sa me thonë që greva është gjithja e fundit. Na nuk besojmë që është greva është gjithja e fundit, të paktën jo në kohën që nxënësat po tentojnë me po nëse janë shtyrë mundësitë e dialogimi, se dialogu tash atë si kam vetëm, thonë janë dy qendrime këtë kundër, ta s'kani parafrim, s'kani lëshim. Ministria se dje e kishe më zëvendës ministrin këtu, domethënë ministria nuk thotë që nuk kemi mundësi 100, hajde po e bëjmë 50 po e zë. Ata thonë që s'kemi parë hiç me u dhanë shtesë. Po, ne kam parasysh. Ku mundet me u gjetë mesi? Po nuk e di çu shkish ndru situata nëse mojna greva. Okej. Nëse nuk kam parë para grevave, as mas grevave s'kam. Edhe grevat janë. Që sa i kemi pas dyshysh krej të bonë. Greva nuk është që prodhon parë, a? Po, logjikë. Plus që sa janë grevat, nuk është hera e parë që po bëhet një grevë, po thonë, okej, mas i ko ka qka që madhe, se gjdo herë ka qenë njëti madhe, gjdo herë një dëmtuse. Edhe gjdo herë ka qenë njëti qëndrim për të dyrave. Mas të rasisht njëna për jo. A jo, oke. Thash mos i keni një luftë kështu brenda familjes. A, kundër, pro kundër. Besoj se sa aktivista jemi na ishin ka nanën tonë dhe brenda. A, po, prandaj po them po. Shkollë, në siguri. Ata kishin qenë sot me dyrë kështu të hapuna. Sa po mendoni që kam zgjat greva? Shpresojmë që jo shumë. Se është një farë, do më dojnë, një farë kështu bindje për shtypje, po them, nështë ta veqe jam një personali. Mos po e lidhin e ajte premë të dherit hanën edhe mandej të hanën fillohet. Për që shtu e kemi mendu bele me njës të hanën, po prapë edhe dy detë, si jam në si jam pak. Vesh nëse me majnë dy detë me jo ma shumë, atëherë... Hajde, po ja o bojmë halal dhe i dikonë. Po, dhe i dikonë po. Shumë falim dhe qërë dhe faleminderit edhe juve për interesin. Sa më shpejt realizohen edhe kërkesat e juaja shumë të drejta në këtë rast. I keq apo kërkoni është më u kthy në procesin muslimor, çka ka më legjitime se sa kaq. Edhe secili me bë punën e vet, edhe nxënësit me bë maksimumin, edhe me mësua aq sa secili sa ka potencialin, por me dhon maksimumin edhe mësimdhënësit me krye detyrën e vet. Vërtet se ka shumë çka me u diskutuar për mësimdhënësit, po mandej edhe me u kriju kushtim mësimdhënësve, taza me u bë ato kabinete më në fond, edhe me u digitalizu shkolla, aq sa ka mundësi. Absolutisht ka shumë punë që duhet me u bë, po thjesht greva është vërtet që mos pjesëmarrja nuk është që zgjidh diçka. Qëse qoftë, ne po vazhdojmë tutje, sigurisht këtë temë do ta përcjellim shumë porrëshje. Flasim edhe për një aspekt tjetër në pjesën e dytë e paralajmëruam, kemi një psikologë, flasim për atë se çfarë pasojë është lëm tek fëmijët, sidomos te ata të vegjël që mezi kanë prit për shembull, në shtatorin, te ata që nisin për herë të parë shkollën, te nxënësit e klasave të para, tash kjo sigurisht mundet me i thy pak, mundet me si më thonë, me i deprimu pak. Sigurisht, dhe sidomos ajo moshë që nuk e kuptan si qka përndodhë, qka janë për ta një rrugë ose diçka më shumë. Dhe ka që do të vazhdojmë tutje edhe në programin tonë me projektit e reja filmike, të cilat janë shumë të shpeshta në programin tonë edhe i sjellim për të gjitha ata që pëlqejnë filmat. Kësa herë do të flasim për dy filmat, që janë My Son dhe Nani, të cilat janë filmat e radhës, të cilat pritën të shfaqen në ekranin e madh të kinemas
amerikane. Njëni është dram tjetri thriller psikologjik dhe trajtojnë tema shumë interesante, ndërkohë që ajo që është e rëndësishme edhe që e bën një film të shikohet edhe të arktoj shumë jetë, mandej është edhe ekipi aktorëve. Në këta dy filma, ekipi aktorëve është i mrekullueshëm, është një kast vërtet fantastike. E mësojmë më shumë nga ky material që e transmetojmë tash.